Kështu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u nis me një ushtri që numëronte 12.000 ushtarë. 10.000 ushtarë ishin që i kishtu bu prej Medines, ndërsa 2.000 prej ku? Prej Mekës. Se Mekë tashmë ishte shliru. Normal ka pas musliman, të cilët dhe më thënë kanë qenë të gatshëm që të luftojnë. Pra tani është zgjeru rrethi i muslimanëve. Por si që të tashini, Allahu Gjëleshanuhu vazhdimisht, sidomos muslimant, i sprovan. Sprov. I futën në sprov. Sprovat e Allahu Gjëleshanuhu janë të ndryshme. Dhe ndryshojnë. Prej një vendit, prej një popullit, prej një situate, ndryshojnë. Kësaj radhe, Allahu Gjëleshanuhu deshti besimtarët t'i sprovoj me atë se kishin harru luftën e Bedrit muslimat. Dhe çka thonin? Wa yawma Hunainin idh a'jabahum kathratuhum. Apo të shohëm ajetin kuranor që mos gabojmë. Nëse mund për shembull ta gjejmë atë ajetin, thot wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a, thot Allahu dhe shan. Dhe ditën e Hunainit, kur ju u mbështetët në numrin e madh të tuaj, të juaj, thoshi se armiku nuk mund të na bëj asgjë neve. Ne tani jena të fuqishëm, kemi numër të madh, nuk i kemi ato probleme. E haruan se ndihmëtar është Allahu Gjëleshanu, se ai që bën që sjell fitoren është Allahu Gjëleshanu. E Allahu Gjëleshanu deshti që t'u jep një mësim muslimanëve. Këta u mbështetën në numrin, vetëm në numrin e madh të tyre. Dhe i haruan gjërat tjera të cilat i bënin në luftën e Bedrit. Juve kujtohet në luftën e Bedrit. Krahas përgatitjes, ashtë sa kishin, çka bënin? Vinin edhe lidhjet dhe i forconin lidhjet midis tyre dhe Allahu Gjëleshanu. Sikur në këtë luftë u mbashtruan pas pasuris, pas fitores, dhe harun një gjëtë të tjilë. Edhe Allahu Gjëleshanuhu, ata i sprovoj një moment, para me ndo, një moment i sprovoj si që të tashini, por fal asaj se ata u përmisuan më njëherë, Allahu Gjëleshanuhu përsëri të njëjtën, edhe pse dështuan në fillim, të njëjtën luft e ktheu Allahu Gjëleshanuhu në fitore. Se u rikujtua atyre një gjatë tjo. Pra, besimtarja asë njëherë nuk duhet të humbë mbështetjen tek Allahu Gjëleshanuhu, pa marë për asysh se çfar mjetësh luftarake mund të ketë. Asë njëherë. Pa marë parasysh përgatitjen e fort që e ka. Sepse muslimani lufton për dinin e Allahu Gjëleshanuhu. Dini e Allahu Gjëleshanuhu ka regullat e veta. Ka regullat speciale të cilave duhet të përmbahemi gjatë luftës edhe gjatë, ja dhe jashtë luftës.